apo ndodh kthimi i pamundur Trump nga Frrok Çupi. Ajo që po ndodh atje, e hënë, në orët 23:39, e më tej dhe po transmetohej në televizione nga Iowa, e zhytur në borë dhe temperatura të ulta deri në minus 20, u solli prapë një ide personale. Nëse pas kësaj po vjen prapë dita për një libër të dytë, tanimë me titull Rivjen Trump. Edhe kur nisa në botim librin e parë Vjen Trump, po kaq i pamundur duke ardhja e tij në Dhomën Ovale të Shteteve të Bashkuara. Madje në Iowa, këtë të hënë në mbrëmje ndodhi po aq rrëshqitshëm tektonika e Trump drejt riardhjes në shtëpinë e bardhë. E papritur, por edhe fuqishëm ndodhi saqë vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden deklaroi se me sa duket në zgjedhjet e vitit 2024 përballë do të kem Donald Trump. Aq sa i pamundur është konsideruar kthimi i Trump drejt shtëpisë që la përmes turbullirave në vitin 2020, aq edhe shpejt u shfaq lëvizja e hënën që solli një përfundim fotografik papritur. Zonja Nikki Haley, rivale në gardë, duke bërë shënime për vete, duke se përshënonte radiografinë e zemrës zgjedhore të kundërshtarit Trump. Ja çfarë ndodhi. Ora 23:30. Etë. Haley thotë se synon ta bëj garën një garë me dy persona me Trump dhe ajo do të shkojnë në New Hampshire sonte. Përdicim, ora 23:36. Etë. Haley e përgëzon Trumpin për fitoren e tij këtë mbrëmje. Përdicim, ora 23:38. Etë. Haley po flet tani duke u drejtuar mbështetësve në West Des Moines. Përfundimi i saj në vendin e tretë nuk ishte as pak frymëzues në rastin më të mirë. Ajo nis duke falendëruar familjarët e saj. Përdicim ora 23:39 etë. Vivek Ramsey Wemi ka hequr dorë nga gara dhe ka mbështetur zyrtarisht Trumpin për president. Ja, kjo ishte. Kaq paparashikueshëm. Vivek Ramaswamy, një biznesmen i suksesshëm në farmaceutik, 38 vjeç, mori vetëm 8% dhe tani i mbështet kandidatin Trump. Nikki Haley doli e treta në garë me 19%, pas Ron DeSantis, ish guvernatori i Karolinës së Jugut me 21%. Të tre kandidatët së bashku grumbulluan 2 më pak pikë se gjithë pikët e grumbulluara nga vetëm Donald Trump, 51%. Tani çfarë pritet më tej? Njësoj si Iowa, pritet gara në New Hampshire, e cila do të zhvillohet fiks për një javë pas kësaj të martë. Fitoria vendimtare në Iowa e ndjekur nga një performancë ngjashme në 8 ditë në New Hampshire, mund krijoj skenën për një përfundim të hershëm dhe të lehtë për Trump në Karolinë e Jugut. Vonë në shkurt, kandidatët shkojnë me njëherë në New Hampshire të martën. Republikanët më të moderuar të shtetit do të zgjedhin kandidatin e tyre të martën e ardhshme dhe sondazhet tregojnë se Trump ka një epërsi ndaj Haley atje. Por DeSantis mbetet shumë prapa. Midis New Hampshire dhe Karolinës e Jugut gjithashtu, janë grupi parlamentare të Nevadës, ku Trump pritet të qartësojë sondazhet publike që tregojnë se ai absolutisht dominon atje. Grupet parlamentare të Iowas po kryen procesin e nominimit presidencial të Republikanëve për vitin 2024. Ndërsa ish presidenti Donald Trump duke të bëjë rikthimin më të madh në historinë moderne politike, duke rimarrë zyrën ovale. Media britanike The Spectator, që nga viti 1828 shkruan sot: "E vërteta, e vërtetër se si shpesh në politikën republikane që nga viti 2016, gjithçka po shkon në vendin e duhur për Donald Trump dhe në kohën e duhur. Ai jo vetëm fitoi mbrëm, ai dominoi. Ai theu rekordin e fitores së Bob Dole në Iowa nga viti 1988. Në vitin 2016, Trump doli i dyti me 24% të votave. Në vitin 2024, ai mori më shumë se 51%."